Sot është një nga ato ditët që gjithë banorët e Tiranës dhe sidomos fëmijët e vegjël me zgjedhje presin që të vijë. Sot është e diel dhe po shkoja për në punë dhe përpara meje është shfaq një pamje jashtëzakonshme e Dajtit i mbuluar me borë. E kuptoni ju sa e rrallë është për ne që jetojmë në Tiranë që të shohim pak borë me sy apo se kuptoni më? Është mbuluar komplet to malet që janë nga pjesa e Elbasanit, e shpella Pllumasit. Normalisht gjithë Dajti dhe shikohet nga këtu gjithë malet e kryes janë mbuluara me borë. Kështu që është një ditë perfekte për gjithë ata që kanë pushim shtëpi, të çohen, mos të jenë gjumë, po të marrin fëmijët dhe të shkojnë Dajt të shohin borën. Normalisht kur je brenda lagjeve nuk dallohet gjë, sepse gjithë ato pallatet e larta nuk shohin më dritë dielli me sy, por kur del në qendër ose kur del te nga liçeni, mund të shijoni një pamje fantastike nëse nuk keni mundësi të merrni makinën dhe të shkoni në Dajt. Por ka një problem shumë të madh që është i ftohtë. Dhe dihet që i ftohtë gjithmonë të bën të hashi çik më shumë. Kështu që unë do hap Instagramin dhe do porosis në një vend ku picën e bëjnë me vaj ulliri origjinal siç e kemi në shtëpi. Kaq është video për sot, shihemi prapë nesër.